Arsyet përse duhet të hani vezë të ziera në mëngjes. Të ngrënit vezë në mëngjes sjell një mal me përfitime shëndetësore falë proteinave dhe yndyrnave të shëndetshme që posedon. Këto janë arsyet kryesore përse duhet të hani vezë të ziera në mëngjes. Vezët ju mbajnë të ngopur më shumë sesa tosti ose drithërat. Proteinat dhe yndyrnat në vezë sigurojnë nivele të larta energjie duke ju mbajtur juve të ngopur deri në vaktin ushqimor të drekës. Vezët ndihmojnë gjithashtu në humbjen e peshës. Studimet kanë treguar se njerëzit që hanë vezë në mëngjes kanë të ngjarë të humbasin peshë më shpejt sesa të tjerët që hanë ushqime jo të shëndetshme. Vezët janë një burim i mirë i proteinës. Falë elementëve që ato përmbajnë, aminoacideve dhe proteinave, ju ndihmojnë të keni muskuj më të fortë. Vezët ndihmojnë në zhvillimin e trurit dhe gjithashtu janë aleati juaj në përmirësimin e shikimit. Konsumi i një deri në dy vezë të ziera çdo ditë është një zgjidhje shumë e mirë ushqyese për ju.